mbulojnë fushatën zgjedhore në mënyrë të drejtë dhe në mënyrë të balancuar. Me këtë rast konsiderojmë që ka një dështim këtë pikë. Kryetari i Komisionit të Pavarur të Mediave, Besnik Berisha, në një intervistë të Kallzo.com, ka nxjerrë detajet e raportit preliminar nga monitorimi i mediave gjatë fushatës zgjedhore. Berisha, mes tjera, shtregoi mosat ndëshkuese që pritet në të shpërndajnë për mediat që nuk respektuan disa nga rregullat e KPM-s. Ligjet e KPM-s, masat sanksionuese janë prej 1.000 deri në 100.000 euro nëse flasim për gjoba. Mund të pranohen edhe masa sanksione tjera, siç mund të jetë një vrejtje, po ekipet tona profesionale e vlerësojnë masën e shkeljes që është bërë. Domethënë pak a shumë kjo mbetet në diskrecionin e KPM-s me vendosë se cili do të jetë niveli i gjobës. Mirë po, ka rëndësi domethënë shkalla e shkeljes edhe nëse është ajo shkelje e përsëritur apo po ndodh për herë të parë. Berisha foli edhe për rastet ku në debate zgjedhore nuk uftuan të gjithë kandidatët e certifikuar për zgjedhje. Kemi ankesë nga një kandidat se mysafirët në emision nuk i kanë marrë parasysh bie fjala partitë e vogla politike dhe nuk është edhe lehtë as për Komisionin e Pavarur për Media të marrë një vendim të shpejtë në këtë. Parimi i rregullimit është rregullimi minimal i mundshëm. Mirë po dëshirojmë të jemi të kujdesshëm që të mos shkaktojmë precedane të cilat e komplikojnë punën me tutje ose që të mos ju shkelim në asnjë mënyrë të drejtat qoftë kandidatëve, qoftë mediave. Domethënë këto janë rastet kryesore, por në përgjithësi rast problematik ka qenë, mund të përmendi, edhe mos fturja e disa prej kandidatëve, të cilët janë konsideruar me gjasë më të vogël që të fitojnë zgjedhjet. Sipas rregullores sonë dhe sipas ligjit për zgjedhjet, partitë politike duhet të kenë prezencë të barabartë në media gjatë fushatave zgjedhore. Raporti preliminar i KPM-s gjeti shkelje si mos identifikimi i reklamave politike, përdorimi i gjuhës fyese dhe nxitse, përfshirje e fëmijëve në spote politike, mos respektim i heshtjes zgjedhore, sponsorizim i paautorizuar i emisioneve politike, publikimi i sondazheve pa përmbushur kriteret dhe nxitje e urrëties mbi baza etnike dhe fetare.